Temi mirëdita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për konfliktet brenda familjes. Familja Lera do të rrëfehet nëpërmjet të rrëfimit të një zonje të nderuar në këtë studio që ka zgjedhur të mos shfaqet me portretin e leshikuesit, por do ta pyesim pas pak se pse konfliktet brenda familjes Lera, besoj të gjithë e kuptoni, duhet të jenë për shkak të pronave. Do të rrëfehet në studio zonja në fjalë ka vendosur që portretin e saj fisnik të mos e shfaqet tek teleshikuesi ku bëhet fjalë për një familje me shumë vlera. Por më shumë ndiqni materialin e përgatitur nga stafi i këtij emisioni dhe rikthehemi drejt për së drejti me rrëfimin dhe jo vetëm, edhe me diskutimin nga specialistët tanë. Një 52 vjeçare nga Korça rrëfen konfliktin disa vjeçar me kunatin, i cili nuk e lejon familjen e saj të hyjë në banesën ku kanë jetuar që nga koha kur ajo është martuar. Lindi fëmijët atje, jetuan për një kohë të gjatë, por pas zhvendosjes së bashkëshortit në kryeqytet me punë, Vjera u diagnostikua me kancer dhe i duhej të merrte trajtime të vazhdueshme pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Kjo ishte arsyeja që ata u zhvendosën familjarisht në Tiranë, që nusja të kujdesej për Vjerën. I qëndroi afër e saj, por gjatë kësaj periudhe ajo i ka thënë të birit se i kishte hequr nga certifikata e pronësisë, por do ta rregullonte këtë gjë. Vazhduan të shpresojnë deri në momentin e fundit, por pasi Vjera ndroi jetë, u përballën me të vërtetën e hidhur. Ajo kishte nënshkruar edhe një testament ku hiqte djalit të drejtën për të trashëguar pronën. Shkuan në banesën e tyre në Korçë, por kunati i cili ka një pjesë të shtëpisë, u ka bërë të qartë se nuk mund të futeshin më në shtëpi, pasi ajo ishte pronë e tij. Pas një procesi gjyqësor ku ndryshuan certifikatën e pronësisë, ende nuk fitojnë dot të drejtën për të rimarë shtëpinë e tyre. Kjo është historia që do trajtojmë ditën e sotme në studion e emisionit me zemër të hapur dhe unë në studio kam zonjën 52 vjeçare, Mirjeta Lera. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Familje e madhe, me një emër po kaq të dëgjuar edhe për publikun shqiptar, por me problematikat e përditshme tonat, apo jo, edhe familjet e mëdha nuk bëjmë përjashtime nga problematika që ka shoqëria shqiptare. Vendose një zonjë shumë e nderuar të fshihe portretin tënd fisnik përballë teleshikuesve dhe kjo më shqetësoi dhe prandaj ndava që në momentin e parë që prezantova temën e familjes tuaj do të flasim pikërisht për konfliktet e forta që ka brenda kësaj familje dhe si gjithmonë brenda konflikteve brenda familjes janë gjithmonë problematika e pronave apo jo interesi brenda një familje është interesi. Do doja zonjë të pyesja pak dhe ta thash përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë që përgjigjen do ta marr live në këtë studio. Pse vendosë të fshehësh portretin. Kur gjithçka do flasim me dokumentacione, do flasim për njerëzit konkret, do të flasim për këtë familje të nderuar, më thuaj pak. Po, siç e theksove edhe ti që familja jonë është shumë e nderuar në Korçë, desha që mos bëhesha publike në këtë emision. Plus dhe familja ime personale, bashkëshorti, shumë tradita. Është njëri, po, është njëri shumë i njohur, është njëri i njohur, është familje shumë e njohur, megjithatë nuk jeni përjashtuar pikërisht nga plaga më e madhe sociale që ka prekur 30 vitet e fundit shoqërinë shqiptare, flasim për konfliktin e pronës brenda familjes. Domethënë mohohet gjaku deri në atë pikë, konfliktet janë shumë të ashpra, madje ne kemi qenë dëshmitar e këtyre viteve transmetimit të drejtë për drejta, por edhe media është një dëshmitare e konflikteve më të ashpra që kanë pronësin brenda. Do flasim pas pak se kush është historia juaj, 34 vite e martuar në shërbim të nënës së bashortit që e ke konsideruar gjithmonë si nëna juaj, do flasësh pak edhe për këtë marrëdhënien që flitet gjithmonë nuse dhe vjerë dhe gjithmonë është konfliktuale, por në këtë studio kemi sjell edhe shembuj shumë të mirë të një marrëdhënie të jashtëzakonshme, siç ka mbetur kjo marrëdhënia vjerë-nuse. Mirë, me mua në studio për të orientuar sa më saktë, jo vetëm juridikisht, por edhe emocionalisht është Aleksandër Ndreja, avokat, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit ton. Eduard Tapa, psikolog, përshëndetje, mirë se erdhe. Dhe përballë jush Helena Lilaj, opinioniste, pedagoge në Universitetin e Durrësit dhe shkrimtare. Do ta nis nga avokati. Avokat, këto 30 vitet e fundit shoqëria shqiptare po kalon një tranzicion shoqëror, por shoqëria bërthamën më të vogël ka familjen apo jo, qelizën më të vogël. Nga familja nis gjithçka.
edhe kur bëjmë fjalë për çështjen e divorcit dhe kur bëjmë fjalë për çështjen e problematikës prind-fëmijë, në këtë rast kemi këtë problematik prind-fëmijë, por me konflikt interesi brenda siç e shprona. Pse ne kërkojmë të jemi dikush edhe brenda familjes me një emër shumë të madhe në shoqëri më pas, sepse prona të bën të pasur, prona të bën të jesh dikushi në familje dhe në shoqëri. Po, ndërora, duke qenë se rasti konkret është një fenomen që po vuajnë të akoma edhe sot nga e periudha 29 vjeçare të shumë familje shqiptare, pasi ndryshimi i pronave dhe përcaktimi i marrjeve pronave dhe pasurive ka lindë drejta dhe duke parë dhe egon për përfituar, për të abuzuar me ligjin si është në rastin konkret, që janë veprime që janë bërë në periudha të ndryshme, duke qenë dhe periudha tranzicioni, periudha 97-s që djegja dokumentave dhe kanë ardhur pastaj dhe kanë bërë dhe falsifikime të rastit. Ky është një fenomen që është i pazgjidhur dhe akoma dhe vetë ligjvënësit kanë akoma ngërçje juridike dhe nuk e kanë zbatuar në lidhje me këtë, pasi akoma po vuajnë lidhje me pronën dhe pasurinë e gjithë shqiptarët. Besoj në zyrën tuaj avokatore, ju keni shumë raste të tilla, por sa më shumë të jetë interesi brenda këtyre konflikteve, aq edhe më jashtë është konflikti midis tyre. Sa më e madhe apo më e vogël të jetë prona, nuk ka rëndësi, mjafton të jenë interesa ekonomik, interesa pronësor, interesa ekonomik, financiar, aq më jashtë është edhe konflikti. Por që përfshihen edhe familjet me tradita, me emër, familje që ndërbreza dihen se kush janë familje të cilat kanë luajtur një rol të madh për shoqërinë dhe këto nuk përjashtohen, avokat, si ka mundësi? Tani, në rastet konkrete është periudha që vojnë familjet për të marrë pasuritë që i kanë pasur dhe të konfiskuara në raste, po flasë në raste analoge, të konfiskuara nga regjimi i kaluar, të cilët po i marrin dhe në momentin që fillojnë të ndajnë pjesëtimin e pasurisë, tu është gërçi më i madh që srollatën në përdyrë të gjykatave mbi 29 vjet. Kjo pjesa e pjesëtimit, pasi gjithë duan të përfitojnë në mënyrë abuzive në karshi njëri tjetrit duke falsifikuar dokumentat siç kemi edhe në rastin konkret. Ligji për pronën, avokat, a ka lënë hapësira për keq kuptime jo vetëm midis palëve, por edhe përballjes midis specialistëve në seancat gjyqësore? Po. Ligji për pronën, duke qenë se prona në momentin që vëhet pronën personale është momentin që regjistrohet pranë zero PP-s. Pra, që nga ky moment e regjistrimin pranë zyrës së gjenjes së hipotekave, zyrës së regjistrimit të pasurisë palyshme, që nga ky moment fillon pastaj këtë drejtën e pjesëtimit. Momentin për të arritur, ky është momenti kryesor. Pra, momenti për të arritur për të regjistruar një pasuri në hipotekë, marrin duke qenë se vdesin trashëgimtarët dhe ligji jep të drejtën trashëgimtare të radhës së parë dhe në vjenësi në raste të ndryshme analoge të radhës së dytë, trashëgimtare të radhës së tretë, sipas radhës, të gjithë ata që kanë vdekur i lindë drejta e trashëgimtare të radhës së dytë. Në rastin konkret, ne kemi një fenomen që nuk lind nga pjesa e pasurisë, por lind si shkak i një falsifikimi të drejtë për drejtë nga persona zyrtar që kanë të drejtë të lëshojnë një dokument, që janë punojësit e gjendjes civile që kanë falsifikuar certifikatet, duke paraqitur ndryshimet të personave që janë trashëgimtar vetëm me një emër. Pra fillimi i parë fillon ke falsifikimi i anës së punojësit e gjendjes civile. Pjesa e dytë fillon kalvari kësaj duke përfaqësuar me vendim gjykate, duke bërë këtë falsifikim sa më ligjor e bën gjykata rrethit gjyqësor Korçë. Megjithatë, ne do flasim edhe për hapësirat që ka lënë ligji për pronën, për keq interpretime apo interpretime nga më të ndryshme, ndoshta duke filluar dhe nga ato individuale, kur palët përplasen në seancat gjyqësore, përplasen në gjykatë, përplasen në rrugë ligjore. Megjithatë, ju folët edhe për ngritjen e këtyre institucioneve, siç është zyra e regjistrimit të pasurive, mënyra se si janë ngritur këto institucione, të cilat duhet njohin edhe certifikatat e pronësisë së njërës apo tjetrës palë. Por nga punonjësi civil, thoni ju, tek noterët, tek mënyra e përpilimit të testamentit, si njihet ajo pastaj në gjykatë, për këto do flasim ditën e sotme që ka sjellë këtë zonjë të nderuar të vinë në studio dhe të flasë shqetësimin e saj. Megjithatë, ne na duhet edhe pala tjetër për të kuptuar se sa i thellë është konflikti brenda kësaj familje dhe se si mund të orientojmë këtë familje të mos ketë më këtë ndarje që ka ditën e sotme, sepse mbi të gjitha duhet jemi njerëzor brenda familjes tonë, të hymë, të dalim për të mira, për se
sebepe, qoftë edhe jo të mira. Megjithatë, kjo ndarja që ne bëjmë kur nuk jemi bashkë në pronë, nuk jemi bashkë as në për të tilla raste, atëherë është keq për të ardhur, po prishen edhe ato balancat, ekuilibrat emocional për cilat do të flasë Eduardi në këtë moment, e psikologu ynë. Çfarë do të thotë prona për individin në aspektin tuaj profesional? Tani, po të referohemi ke rastin fjalës, sepse duhet ta nisim domethënë ndër vite ne jemi edukuar në atë lloj mënyre që është edhe një lloj gabimi që pronën domethënë e mbajmë deri në momentin e fundit kur vazhdon domethënë mosha ecën deri sa prindri është vetëm pa fuqishëm për dorëzuar pronën. Tani po ne kemi këtë që ne lidhim me fjalë ose me besë ke njëri tjetrit dhe nuk i zgjidhim gjërat domethënë nëpërmjet rrugëve ligjore. Dhe kjo shpesh herë neve na rezulton që na shfaqen konflikte ndërmjet njëri tjetrit dhe merr përmasa më gjëra kur përfshihet gjithë familja apo çdo njeri antar, domethënë qoftë edhe i fisit që ka pjesë brenda pronë. Tani lidhja në fjalë ose në pjesë, ke shumë familje shqiptare përbën autoritetin më të madh familjes, sepse fjala ose besa trajtohet si testament moral, domethënë por jo i mbështetur juridikisht. Do thotë një testament moral që ne bëjmë me fjalë goje. Por fëmijët, edhe kur janë të vegjël, adoleshent, kur vjen puna që marrin pavarësinë, ata fillojnë kërkojnë interesat. Interesat është pjesa e pronës, që ndahet në mënyrë të barabartë, po duke u thelluar konflikti fillon ndarja në mënyrë të pabarabartë. Dhe këtu lindin konflikte që pastaj shkojnë për plasmën e përgjykata. Unë gjithmonë kam menduar që një zgjidhje që do ishte në favor dhe të familjes, në favor të fëmijëve, gjithkujt, do thotë që prindi në momentin domethënë që është i gatshëm për të ndarë pronën, të ndajë në mënyrë të barabartë, qoftë në anë të një testamenti, qoftë duke ndjerë kur rrugë ligjore, por kemi edhe një port që sot domethënë duhet shfrytzuar dhe më tepër që është zyra ndërmjetësimit. Që do të thotë që askush, sepse shumë shpesh varen edhe ndarjen mbas kontributeve që kanë dhe fëmijët, vajzat, djemt, pavarësisht se ata janë të ndarë, por përderisa prona është e përbashkët, gjithë secili synon, sepse futemi në interesa. Interesat nuk kanë pansi, secili kërkon interesin e vet, si pjesëtar i familjes, si pjesë pronar për shembull një pronë të vogël apo pronë të madhe. Prandaj, duke mos shfrytzuar këtë lloj pjesësh, ne shpesh herë lindim konflikt. Konfliktet janë dhe më thella se ç'diskutojmë ne në studio, sepse fillojnë pastaj nga gjëra personale, kalojnë domethënë gjëra pronësore, kalojnë pastaj në kontribute dhe përfshihen gjithë kjo pjesë, domethënë dhe kalvari i dhimbjeve, vujtjeve dhe fillojnë përplasjet me njëri tjetrin, hatërmbetje dhe të tjerat. Domethënë kjo është një pjesë shtesë e cila neve na i çon domethënë drejt pasdhjes, edhe ngurojmë pastaj në përgjykatën e vërtetë. Unë falenderoj që e preke këtë pjesë Eduard, se do kemi mundësi të flasim gjatë komentit tënd, sepse detyrimisht ne shkojmë në gjykatë dhe vajtja në gjykatë për të zgjidhur në rrugë ligjore detyrimisht na çon edhe në hasmëri apo në mëri me njëri tjetrin. Helen, të doja të dija edhe mendimin tënd në lidhje me këtë konfliktin pronësor brenda familjes dhe prishjen e këtyre ekuilibrave. Në fakt neve dua të vazhdoj të Eduardit mendimin për arsye se për te destabilitetit që ne kemi krijuar si shoqëri në marrëdhënie që kemi, përgjithsisht njerëzit, unë jam pro testamentit, sepse në gjithë botën ka testamente dhe kanë të drejtë prindërit të lënë pasurinë cilit fëmijët të duan, dhe këtë nuk ka asnjë lloj ligji që e përjashton, edhe madje pas herë gjon në internet ose në këto portale që shkruhet që do lej pasurinë dhe kafshëve shtëpiake dhe jo më fëmijëve. Dhe nuk mund ta gjykojmë këtë pjesë pse nëna ka zgjedhur t'i lej pasurinë njërit nga djemt. Arsyet sepse ka shkuar kjo lloj marrëdhënie, pastaj mund të marrim element që t'i njohim më tepër se si janë ose si kjo marrëdhënie familjare mund të shkojë në konflikt. E para dhe e dyta, përgjithsisht prindërit në një moshë, do të thënë kur kalojnë ndoshta ose kur janë në moshën e pleqërisë, janë gjithë elementët njerëzor, të mirë ose të ndjeshëm, bëhen pendohen për shumë veprime që mund të kenë bërë. Po përgjithsisht shoqëria shqiptare, mos prindit janë të prirur të ndihmojnë atë që është më i dobët. Nuk e di në rastin e zotëris kunatit tuaj, por përgjithsisht janë, do të thënë shoqëria shqiptare është e prirur ta ndihmojë të dobtin kur flasim për familje. Nëse edhe në familjet e vogla, por edhe në familje të mëdha, ti je më i zonjë dhe mund t'ia dalësh. Ti je më i zoti dhe mund t'ja dalësh. Të ndihmojmë pak këtë që është pak më i pamundur, ka më tepër fëmijë. Tani mos flasim ne sikur jetojmë në familje ngushtësisht të vogla. Përgjithsisht në familje të mëdha orientimet ekonomike. Pse është rritur interesi për pronën këto 30 vitet e fundit? Pse duhet prishë familja deri në kapitalizmi? Dgjoj, një ndër kapitalizmi është shtrirë në pothuajse gjithë kapilarët e ndërgjegjes, marrëdhënies së individëve dhe gjitha shoqërive. Këtë ka thënë Marx dhe nuk e themi dot ne.
se lëvizin dot asgjë që tash bëjmë atë idenë e tij. Dhe neve duke kuptuar benefitet që mund sjell një far komoditeti ekonomik, gjithë njerëzit kanë filluar të urrejnë njëri tjetrin. Ne kemi pafund raste kur për ne kemi shprehje pa madje në veri që për dy gishtar vrau vllain. Më thonë, për pak tokë, për pak arë, për pak ndoshta pasuri më tepër, ne kemi shkuar deri se jemi bërë edhe kriminel, jemi bërë shumë tuaj për njëri tjetrin. Ndoshta pasuria është forma e të jetuarit me punën, me djersën e tjetrit dhe duke përfituar. Këtë lloj forme ne kemi kultivuar, se ne kemi dëshirë të abuzojmë edhe me pronën e tjetrit, ne kemi dëshirë të i përdorim gjitha format e tjera, kam thënë dhe një emision tjetër. Në qoftë se neve do bënim, do emancipoheshim, do zhvilloheshim, do bënim shpike, ashtu siç bëjmë format, ashtu siç na punon fantazia për të shpikur gjëra për të përfituar, neve do kishim ecur shumë përpara si shoqëri. Pse dhe kjo ndodh në gjitha, është thjesht çështja e përfitimit. Ne jemi shoqëri përfituese, nuk është se jemi shoqëri aq e kujdesshme në forma ligjore, kemi dëshirë, jemi shoqëri dembele. Burrat në një e tha lozin ku vendojnë, pika që subiese nga gratërojnë. Tani ndoshta e modernizojmë pak, duan përfitojmë, ndoshta janë hapur dhe sytë shoqërisë që e kuptojnë sa rëndësishme është edhe prona, duhet ndarë prona, se përpara në periudhën e diktaturës nuk ishte asnjë. Po edhe përpara, nuk e dinim këtë rëndësi. Ka shoqëri në saj edhe përpara viteve të diktaturës. Po disku familjet, familjet e mëdha kanë qenë ndanin pronën shumë pajisisht dhe prona ishte tek i Zoti dhe nuk ishte këto probleme. Gjithsesi dhe në familjet e mëdha, dhe familjet e mëdha kanë patur një shkatrim të pronës, po pse nuk u kthyen pas viteve 90? Nuk u përpunuan ligjet ashtu siç duhet. Në shoqëri të cilët kalojnë disa tranzicione, paktë edhe në politikë, në studime politike kështu njihet, që njerëzit fillojnë dhe kuptojnë gjithë format e jetesës në marrëdhënie të drejtpërdrejtë me ta. Nuk shikojnë në marrëdhënie më kolektive. Ne jetojmë në një demokraci, jetojmë në kapitalizëm dhe gjithë secili sot neve luftojmë për një karrike, neve luftojmë për një vend pune, neve shitemi dhe blihemi për një vend pune, ne s'kemi moral më për një vend pune dhe jo të kemi moral për një pronë e cila një nga shkrimtarët që thotë bli tokë, se vetëm toka është e vetmja gjë që nuk riprodhohet më. Pra dhe fëmijë mund të bëjmë prapë, mund të bëjmë politika të reja, po vetëm tokë nuk mund të bëjmë më. Pra është e vetmja pasuri thotë në botë e cila nuk riprodhohet. Ta gjejmë sop tokë diku që ta riprodhojmë prapë nuk bëhet. Okay, ka ardhur momenti që të rrëfehet në këtë studio me detaje. Çfarë ka ndodhur brenda familjes Lera nga Korça midis dy vëllezërve në momentin që vjera juaj, pra nëna e këtyre dy djemve që sot janë në konflikt, ka ndruar jetë. Megjithatë, ju i keni shërbyer prej 34 vitesh vjerrës tuaj, keni pasur atë marrëdhënie për cilën ne do flasim vetëm pas pak sepse është momenti i një hapësire publicitare, por do rikthehemi me detajet e jashtëzakonshme të kësaj historie. Jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Besoj se jemi të gjithë me sy e vesh nga zonja Mirjeta për të kuptuar se çfarë ka ndodhur në familjen e bashortit të saj, por prej 34 vitesh familja juaj, apo jo? Po. 34 vite më parë ke hyrë nuse në një familje dhe në një derë shumë dinjitoze. Do doja të dija si ishte vajtja e parë në atë familje, çfarë gjete ti, si gjete atmosferën aty? Kush ishin personat që përfaqësonin këtë familje? Personat kanë qenë Bjeri, Bjera dhe Kunati. Kemi pasur një marrëdhënie shumë të mirë. Mos them që e kam rritur Kunatin, Vjerin. Kemi pasur një marrëdhënie shumë të mirë, si çdo familje me tradita të mira korçare. Pra ti ishe nusja e parë në atë familje, gjete Vjerin dhe Vjerën. Gjeta Vjerën, Vjerin dhe Kunatin. Dhe Kunatin tuaj, apo jo? Do doja të dija sa vjeç ishte Kunati juaj në atë kohë? Kunati ka qenë rreth 13 vjeç. Ah, i vogël fare. I vogël. 13 vite. Po. Ndërkohë që do doja të dija bashorti yt sa vjeç ishte për të kuptuar diferencën. Bashkëshorti ka qenë 22 vjeç, 8 vjet diferencë aty diku 6-7 vjet, si i bie kështu. Domethënë pas kam pasur një diferencë as shumë të madhe, as shumë të vogël, i gjetën në harmoni këtë familje si e gjetën. Po, në harmoni, shumë mirë shkonim, shumë kohë kemi ndërtuar bashkë si familje pa ndar. Domethënë Kunati, Vjera, unë, bashkëshorti. Çdo gjë kishim bashk, punonim bashk, investonim bashk. Lej një familje për t'ju bashkuar një familje? Po. Kishte shumë ndryshime midis familjeve tuaja, do doja të dija? Jo, s'mund të them që kishte ndryshim se korçar me korçar, kështu që tradita vazhdon si në një familje në tjetrën. Do të thënë, unë lash familje, gjeta një familje. Gjeta ngrohtësi, ndash nga Vjeri, ndash nga Vjera dhe nga Kunati plas. Më vjen mirë zonja Mirjeta që e prekët që keni gjetur harmoni dhe ke gjetur dashuri në këtë familje, sepse varet shumë në momentin e parë kur një pjesëtar i ri i familjes si një grua
ashtu edhe një burr si mirë pritet në momentet e para, ashtu është mirë edhe vazhdimësia e personit të ri që hyn në familje. Ju thoni që të kanë mirëpritur të gjithë. Kunati shumë i vogël, një 30 vjeçar. 30 vjeç ka qenë. Ja bënja bukën që shkonte në shkollë. I bëje bukën që të shkonte, po, vinte gjatë pushimit mall, kur vinte, a ke bërë bukën gati thoshte? Dhe pa, keni pasur një lloj marrëdhënie pak më të lidhur se ndoshta shum. Po të ishte më i madh në mosh apo jo? Shumë, domethënë edhe vëlla me vëlla kanë shkuar shumë mirë. Domethënë nuk kemi pasur asnjë konflikt. Megjithatë ne duhet të themi që në këtë familje janë 3 fëmijë, 2 vëllezër dhe një motër, një motër me gruan tjetër të vjerit, gruan e parë të vjerit. Pra vjerri juaj ka pasur edhe një fëmijë nga martesa. Nga martesa e parë. Ndërsa me këtë nën ka të bëjë pikërisht vetëm ta dy vëllezër dhe për këtë po flasim duke përjashtuar zonjën në fjalë. Ndalojmë pak tek momenti kur ndryshoi gjithçka në familje mbas viteve 90, besoj se u rrit edhe punati juaj. Po, u rrit, kemi hapur një biznes, e kemi pasur bashk. Kalonim shumë mirë, më thënë, gjysëm për gjysëm punonim, më thënë, kemi ecur shumë mirë, dhe në momentin që Kunati është martuar. Po. Në momentin kur Kunati është martuar, pasaj çdo gjë ndryshon, se krijon familjen e vetë, a i mori nënën, babajnë, si fëmija i vogël që ishte. Pra, bazhon të biznesi... Ju vazhduat që ndruat në këtë banes, po, banesa ka... Kunati i vogël, kur u martuat... Shko, ndërtesa është dy kaqe. Katin e parë kemi jetuar unë dhe bashkëshorti dhe fëmija, kati i dytë është nëna, babai dhe kunati me familjen e vetë. Prej sa vitesh jetuat dy familje në të njëjtën banesë? Dhe në 2011. Deri në vitin 2011, pra në katin e dytë, prindrit e bashkëshortit, kunati dhe bashkëshortja e ti. Dhe në katin e parë ju. Por besoj, duke qenë në një banesë, banes nga ato korçare. Po korçare, shtëpi private me obor, me nuk diskutoni mas, domethënë u prish kjo apo kjo, çdo gjë është investuar në nga të dyja palët bashkarisht. Dhe s'ka pasur asnjëherë konflikte të detajeve pse të investojmë kaq, por të investojmë kaq. Thjesht u prish çati jap shumë, do paguash kaq ti kaq un. Do vim ullukët siç i themi në korç, do të investojmë bashkë dhe unë dhe ju, për shumë. Nuk e kemi. Dhe çfarë ndryshoi në 2011? Në fakt para 2011 se harova ta them ta theksoj këtë. Në 99 ka vdekur vjeri. Po. Ka pasur një vdekje jo të mirë. Nëse iku kjo kaloi dhe vdekja e vjerit, çfarë do të thotë vdekja jo e mirë, sepse ndoshta fillojnë edhe dyshimet e teleshikuesve, nëse mund të ma përmendësh, ishte e papritur. Kjo është një gjë e vërtetë dhe s'kam se si ta fsheh. Po. Nuk e di nga se, do të them po ai ka bërë një vetvrasje. Që na ka erdhur çudi si ka mundësi duke qenë mirë ekonomikisht, çdo gjë ishte mirë. Konflikte kishte brenda familjes të tyre, jo me familjen time, domethënë Kunati Vjera Vjeri. Domethënë kundërshtonin Vjerin, Kunata dhe Vjera, Kunati dhe Vjera. Nuk e di kishin konfliktet e tyre, nuk ndërhynja, thjesht i thosha pse më vinte çudi, se nga ekonomia nuk vuanin. Që të vinte nga ekonomia, me biznes ishin. Çdo njeri ishte i rregulluar, shtëpia, gjitha ishin në rregull. Atëherë ndalemi të bëjmë një analizë sepse ndoshta ka të bëjë me çështjen e pronës, një detaj që të shokon në momentin e parë. Flet për një familje me tradita, flet për një familje që gjithçka shkonte mirë deri në vitin 1999. Ku brenda një banese korçare në katin e parë jetonit ju me familjen tuaj dhe në katin tjetër jetonin prindrit me djalin dhe me bashkëshorten e tij dhe me fëmijët normalisht. Po. Në vitin 1999 ju thonin që vetvritet vjerri juaj. Po. Dhe përmendën vetëm 3 persona: vjerrën, kunatin dhe të ndjerin. Duke përjashtuar bashkëshorten e tij. Kunati, dhe, po. E them këtë gjë për t'i bërë këtë analizë. Sepse shpeshherë flasim për ndoshta atë debatin e jashtëzakonshëm vjernusa, por edhe marrëdhëniet kunat me kunat nuk është ajo dinjitozia për cilat ne duhet flasim. Kunatat, edhe pse janë të huaja në shtëpi e bashortëve të tyre, duhet bëjnë aleanca të tilla që të paktën emocionalisht ato të jenë bash, por historikisht këto kunata për interesa që nuk e di se çfarë lidhen, marrëdhëniet e tyre asnjëherë nuk kanë qenë të mira. Më vjen mirë që ju e përjashtuat nga ky trinom kunatën tuaj. Keni mësuar ndonjëherë se nuk ma merr mendje që të paktën bashorti yt të mos ketë ditur se çfarë ka ndodhur midis nënës, babait edhe vllait.
Në atë periudhë, vëllezërit e Vjerit, motrat, dhe vëllezërit e tij kanë qenë në Greqi. Po. Ky e shprehte shqetësimin e vet, i merrte në telefon vëllezërit, bashkëshortin tim. Bashkëshorti ka qenë në Durrës, punonte në Durrës në atë periudhë, 3 muajt e verës. Dhe 3 muajt e dimrit, ishte me periudha kështu. Thjesht vetëm sa i tha kaq, të lutem, e ka marrë telefonin, ka thënë, të lutem duhet të vishi, thashë se nuk më gjen. Kaq. Po se qysh nuk di. Se pse? Megjithatë ju flisni që këto kanë pasur konflikte. Me fakte, po. Dhe vetvrasja ndodhi. Ndodhi, po sepse nuk e di. Nuk mund t'i jap shumë detaj. Jeni e sinqert këtu? Në këtë pikë, do të thonë që nuk e dini, apo në qoftë se do thua që janë disa detaje të brendshme të familjes, edhe ne nuk kemi pse hyjmë në këto detaje. Por, ky moment, a ka lidhje më pas me problemin pronësor që ju keni sot me këtë konflikt? Pastaj, doli vetë puna që në bazë dekës Virit, Viri ka vdekur në 9 mars të 99-ës, në 10-or të 99-ës, Vira ka bërë një proces gjyqësor, dhe ka hequr emrin e tim shoqi nga certifikat e pronësisë. Por ti nuk e ditur gjë? Jo, nuk dinim gjë. Ne kemi zbuluar më pas. Mbas vdekjes së Vjerrit tënd, unë e di që prej shumë kohësh, ju vet personalisht, dhe do më thoni pse, jeni kujdesur për Vjerrën tuaj. Po. Çfarë ndodhi mbas vdekjes së Vjerrit, që Vjerra erdhi dhe jetonte me ju? Jo, Vjerra jetonte me kunatin, po thjesht shtëpi private, nuk kishim asnjë gjë të ndarë. Kafen e mëngjesit e pinim bashkë. Po. Me kunatën, me burrat vëllezër, kam shkuar jashtë mase, jashtë lagja e gjithë. Do të thënë, kafen thash, pa e pirë kafen të dyja, ne nuk i nisnim punë të shtëpisë. Po. Siç është tradita në Korçë. Pastaj, si u smur Vjera, me u diagnostikua me smundjen e keqe, e thret tim shoqi një ditë i thotë, do të them diçka, thotë, po do ma bësh halal. Po. Na ka çuar në avokati, e kam dhe avokatin dëshmimtar, kam dhe prokurën e qim shoqi la avokatit që unë ta ndihnja këtë çështjen që emri i burrit të vinte në certifikatën e pronësisë. I thot avokati, thot këtu e kam bërë unë këtë. Thot, po do t'ja bëj dhurat. Këtë e tutje thot që djali mos mori pa shtëpi, mos i lën konflikt. Po. Po kjo me gojë nuk u bë asnjë me shkrim. Mu kupton? Thjesht me gojë. Nisim procesin gjyqësor me avokatin që na zuri Vjera, vetë zuri avokatin. Pa. Ndërkohë, kjo bënte operacione se smundja bënte të vetën. Ne erdhëm në Tiranë, unë me bashkëshortin, me fëmijët, që të kujdesesha për Vjerën. Se kunati kishte dyqanin, biznesin e tij, siç e ka dhe sot, nuk mundet të shkëputesh dot se mbyllte dot punën. Dhe moment, kunati vinte vetëm ditën e operimit të Vjerës. Çdo gjë me mjekët, firmat ku duheshin se kur hyn tjetri në operacion, të marrin dhe një firmë që je... Pa. Kush i kanë firmat e mia, janë atje në onkologjikun, në që se do... Prej sa vitesh jeni kujdesur ju dhe bashkëshorti juaj? Po edhe këto e keni bërë me mirë kuptim, që a i të ndonë aktivitetin, me mirë kuptim, dërsa ju të gjëndeshit... Po, po, me mirë kuptim, dhe me investime monetare e kemi bërë. Dhe me monetare, gjdo gjë, edhe investonte, jo, se së them që t'ja bëjasha që sjepte, Çumull bënte një operacion, sa bënte, gjysëm për gjysëm. Kisha mundësi unë, ju thësha, do t'a bëj unë. Qëfar ndodhi në procesin gjysor, ku zonja ka deklaruar vetë, ndjera, që ja ka dhuruar, por ja ka dhuruar thjesht gojazi? Nuk paraqitesh e me pasaj, si u smur, ja la kunatit, kunati i thështë avokatit që nuk kam kod vi, e shtynte, e shtyvi me vite. Dersa momentin që Vjera ndroi jetë dhe... Kjo gjë u mbyll me kaq. Sa u zvarrit ky proces gjyqësor? Dhe në 5 vjet. 5 vite. Më thënë, 2011, 4 vjet, 2011, 2014, dërsa ndroj Vjera jetë. Nga 2011 që filluan këto konflikte dhe ju mësua se qëfar pëndodhën në familjen e kunatit dhe nuk e di a ka rol edhe vetvrasja e Vjerrit tuaj, deri në vitin 2014. Prej 3 vitesh kemi pasur një lloj zvarritje, dërsa Vjera ndroj jetë. Se e lam dhe me mirë kuptim, më kupton? Dhe kunati, dhe Vjera, thoshin që pa problem, shpinja ku e ke, më këllon dhe në mirë besim, duke ditur që ne kemi shkuar mirë, s'kemi pasur asnjë konflikt deri në momentin që është bërë... Me gjitha të le të dalim pak e origjina e pronës. Besoj se këtu nis zanafila edhe diskutimit jo vetëm juridik, por edhe emocional. Kjo është banesë e kujt, në emër të kujt? Thashi, kjo është një banesë e përbashkët me shumë pjestarë. Është pje madhe, thjesht Vjeri
kur kanë qenë të rinja ndarë, shpia ka qenë me 8 dhoma, shpia madhe, kanë qenë 3 djemë, kanë marrë nga 2 dhoma për shumë gjazhalarët e burit, nga 2 dhoma për shdo person, dhe vjerit imi i për të kuam 2 dhoma. Po. Gjatë jetës të ti, shtoj dhe 2 dhoma të tjera, në konë e komunizmit, me kredi. Kur jam martuar unë këtë shtëpi, kam gjetur, domethënë dy dhomat që janë bërë shtesë në atë shtëpi, e kam gjetur kredinë që paguajë nga vjeri. Kam qenë prezent kur vjeri pragonte kredinë në shtet. Që u bën dy shtesa. Kredinë e kishte marrë për shtesë që është kjo banesë që është sot. Pra, është një pronë përfituar nga trashëgimia, thoni ju, nga ndarje që në ato vite, me sa duket ata tre vëllezër kanë ditur si ta ndajnë pronën, ndërsa dy vëllezër, burri juaj dhe kunati juaj nuk po dinë se si ta ndajnë pronën. Pra, është një pronë e përfituar nga trashëgimia. Është kështu apo jo? Po, po, po. Ju thatë që Vjeri, përveç dy djemve, ka dhe një vajzë nga martesa e pare ti. Po. Pse është përjashtuar? Se kuptoj, nuk e di. Zonja në fjalë, pse është përjashtuar? Zonja në fjalë nuk jeton, asë bashkëshorte e Vjerit e para, asë e bia e saj, jetoj në Niprit. Unë nuk e kam idenë ku janë. Pra zonja e ndëruar sepse po e përmëndim nuk është sot në jetë. Jo, nuk jeton. Por janë fëmijët e saj? Janë. Dhe në këto proces, përveç se jeni përjashtuar ju, është përjashtuar do të thot edhe zonja? Po. Fëmijët e saj, pra trashëgimtarët që ajo kalon? Po. Është kështu apo jo? Po. Çfarë pretendon sot që nga 2011 dhe sot, jo vetëm në gjykatë, por edhe përballë jush kunati? Le të flasim pak për marrëdhëniet. Ju keni diskutuar me kunatin. Po, po, patjetër. Po, ja kemi. Çfarë pretendon kunati? Kunati pretendon këtë. Nëna më ka lënë një testament, thotë, dhe unë në bazë këtij testamenti thotë, shtëpia është e imja, thotë, dhe ju nuk e kin ka përzini dot pragun e shtëpisë, thotë. Dhe që në momentin në 2011 edhe deri në sot që jemi 2019, porta e ati personi mbahet me kyç. Në 99 kur vdiqë vjerri juaj pra nga vetvrasja që ai ka kryer, do doja të dija bot, çelin aktit të trashëgimisë dhe pse nuk e kryet, nëse e keni bërë po, nëse nuk e keni bërë pse? Nuk e di me këto merresh e vjera, unë s'më linte, s'kisha gjë në dorë. Domethënë ne jetonim dhe s'kishim probleme. Domethënë vdes personi kryesor nga një vetvrasje, pra e papritur, thoni ju, në vitin 1999, trashëgimtari, pronari i vetëm deri në ato momente e kësaj banese. Është kështu apo jo? Po. Ju ligjërisht duhet bënin çeljen e aktit të trashëgimisë. Pse nuk e bët? E kishit informacionin e duhur ligjor? Jo, se gjithmonë merresh e vira me këtë punë. Thoshte, s'ka se u tas gjithun, se me që shtëpia ishte e përbashkët me xhaxhallar të tjerë dhe e kishte kjo çdo gjë. Po mi pra, duke qenë se si, prona si origjin ka trashëgimin, po. Vdes personi i cili është pronari i kësaj banese, po. Bëhet çelja e aktit trashëgimisë. Ju deri në ato momente nuk e keni kërkuar, por sot pse jeni të përjashtuar ju dhe trashëgimtarët e trashëgimtarës së vetme, të motrës së vetme. Pse jeni të përjashtuar? Çfarë po ndodh në proceset gjyqësore? Se nëna, nëse ka lënë testamentin, zonja ka lënë pjesën takuese të saj. Po. Është kështu apo jo? Dhe ajo ka bërë mirë, ka bërë keq, sepse është edhe ndjerë duke e përmendur shpesh ditën e sotme në këtë studio dhe që djemve normalisht kur i kujton nënën, bashorti tuaj dhe kunatit nuk i vjen mirë. I kërkojmë edhe ndjesë ndoshta. Mund të më thoni pak, zonja ka lënë pjesën takuese të saj tek djali me cilin ka jetuar. Po. Ju sot thoni kunati më thot nuk mund të kalosh dot pragun. Ju ku jetoni sot? Në Tiranë. Me qira, djali është në Korçë me qira. Kur keni hikur nga kjo banesë? Si keni hikur nga kjo banesë? Pse e keni lënë këtë banesë? E lamë për shkakun e vjerës që ishte smur. A, ju në transferuat në Tiranë në momentin që vjera juaj ishte smur dhe kishte nevojë për ndihmë. Vjen bashkëshorti më para, ze punën, se tash do vinim në Tiranë e pa një punë ku do rroni. Po. Vjen bashkëshorti, fillon punë. Po. Ndërkohë më thotë, ma merë fëmijë, thotë edhe ajde, thotë, të kujdesemi dhe për nenën. Po. Në të njëjtën kohë. Se nuk dileshe Tiranë, Korçë, Tiranë, Korçë. Ajo e smur. Kështu që u detyruam, kemi erdhur komplet si familje. Në atë kohë që vjera ka qenë në spital, shkonja dhe në Korçë. Po. Pak ka shumë, pasaj filloi kunati. Ti ke bërë transferimin e gjitha objekteve që ti në atë katin tënd takues? Asgjë, shtëpinë kam lënë siç kam qenë, siç kam jetuar. Kush e administron? Kunati. Sot është ashtu, siç e keni lënë ju? Jo, më kanë thënë që e ka
shkatruar. Kur u thye akulli midis dy vëllezërve, që ju nuk mund të shkoni dot më në banesën tuaj? Përfundimisht. Përfundimisht ka qenë vdekja e vjerës. Po, çfarë ndodhi me vdekjen e saj? Me vdekjen e saj, Kunati i thot bashkëshortit, ka vdekur nëna, thot po, do vish vetëm ti, thot. Fëmijët dhe gruaja jote nuk duhet të mëjnë. Unë në atë kohë nuk kam qenë, kam qenë jashtë, se edhe unë kam problemet e mia shëndetin e tim, kam qenë për një kontrol në Maqedoni. Po. Nuk u ndodha në atë moment, me gjitha të thash, po nisem po vi. Jo, thot bashkëshorti, mos kemi konflikte, thot më mirë, për shkoj unë. A, kishe nisur konfliktet? Po, po, po. Dhe më thënë, kishe nisur që në 2011 që ne nuk hynim dhe nuk na linte të hynim në shtëpi. Në 2011 ai ka vënë kyçin në shtëpis. Më kupton? Dhe sot ai pretendon kështu. Siç i ka thënë tim shoqi, ti si vëlla ke të drejtë hysh në shtëpi? Po. Po familja jote jo. Pra, arsyen e diaj i bie që ky konflikti që ne flasim sot pronësor dhe un po shikoj në fakt edhe reagimin e avokatit në këto momente që nga e jotja dhe e Kunatit. Po, ka pasur debat midis teje dhe Kunatit? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Por çfarë ka ndodhur? Se ju thoni po, shka, të që një njëri që do një, s'ka arsye ai pse në Tiranë, shkëputja nga Korça në Tiranë ishte shkaku i smundjes së saj. Po. Që e keni gjetur 13 vjet, që jeni kujdesur për Kunatin tuaj, po, si sot mirë dhe bukur ky Kunati pa bërë asnjë debat me ty. Çudi. Ti nuk je ballafaquar asnjëherë me Kunatin? Jam ballafaquar shumë herë. Çfarë të ka thënë pra? Pse ai nuk të do ty sot? Shiko, tashi. Po s'ka arsye dhe arsyeja e vetme që mund të ndodhë kjo gjë që të na bëj që na hiq nga shtëpia jam unë. Se s'ka si të thot për vllaj. Pra, ose arsye tjetër se s'ma merr mendja që të ketë, më kupton? Pra, ju hiqët nga Korça dhe erdhët në Tiranë pikërisht për të gjendur vjerrës pranë. Po, dhe për këtë kam dëshmitar nëse do ketë telefonata nëse më ndjekin. Do të thotë që ti qëndrove shumë kohë në Tiranë dhe kur kërkohej të riktheheshe në Korçë, të është ndaluar. Po, ty ama. Po, po, kemi shkuar dhe në polici, kemi bërë deklarata. Policia ditën e parë, domethënë na ka thënë që keni drejt të hyni në shtëpi, ka urdhëruar Kunatin, i ka thënë të hyni në shtëpi. Ai ka thënë që shtëpinë do ta rregulloj se kam futur ca gjëra poshtë. Po? Le të vinë nesër në mëngjes se atëherë kam gati. Po? Ne besuam se tash njerëz jemi. Thamë, po mirë, shkojmë nesër në orën 10 në mëngjes. Shkojmë në 10 në mëngjes, në asnjë mënyrë nuk është hapërdera. Ka erdhur policia, na ka marrë të dy palëve, i plot fuqishëm i lagjes më ka thënë, ky zotri ka testamentin dhe s'ke të drejtë hysh në shtëpi, as ti as bashkëshorti jot. Ndërkohë ne ishim në proces gjyqësor për të vënë emrin trashëgim në certifikatën e shtëpisë, emrin e bashkëshortit. Meqë ne nuk kishim emrin atje, nuk insistuam që të krijonim konflikte. Po, mirë, dhe i tham, ju në testament thash edhe një herë, zonja mund t'ia linte kujdo pjesën e saj takuese. Po. Por kjo nuk ishte një pronë e zonjës. Është kështu apo jo? Po, është e tjatit. Ishte e bashortit të saj, pra e vjerrit tuaj. Po. Dhe është pjesa e vjerrit tuaj apo jo? Por edhe pjesa e trashëgimtarëve ku përfshihet edhe bashorti juaj, por edhe vajza nga martesa e parë e ti. Po. Pra, janë përjashtuar dy palë këtu. Po. Kur flasim për testamentin që zonja kishte lënë vetëm për pjesën takuese të saj. Po. Pra, askush, as nga policia, as nga plot fuqishmi, për testamentin nuk mund të largonte nëse është kjo që ju pretendoni. Po, po, un kam dhe deklaratën aty që e ka mbajtur policia për këtë arsye. Vlla me vlla sot si janë marrëdhëniet? Mund të se e përjashtuar je ti dhe fëmijët e tu. Tashi ai e ka nuk e di unë se kuptoj se është logjike. Tashi vllajt hyn në shtëpi dhe familja mos hyj. Kjo është nuk e di pse e bën këtë gjë. Vlla me vlla prap nuk kanë marrëdhënie të mira në këtë moment se tash si do vaj vllaj, ku do rri vllaj pa familjen? Ti ke folur ndonjëherë me Kunatën tënd dhe për shkaket e atyre marrëdhënieve të mira që ke pasur me të? Kam pasur shumë marrëdhënie të mira. Po, me të ç'ndodhi? Po, ajo nuk del fare në pjesë, vetëm kaq. Më ka thënë që mua ma ka lënë vjera. Kaq. Dhe nuk dua pse mua nuk vjera ka lënë pjesën e saj. Po pjesën e saj po. Gjeje. Pronari vetëm i saj banese ka qenë vjerri. Është kështu apo jo? Po, vjerri, po. Mirë. Ju keni kërkuar ndonjë serim nga ana e Kunatit tuaj? Çfarë ka me ty personalisht? Pse duhet prisheshin marrëdhëniet? Pavarësisht betejës gjyqësore, ligjore që ju keni. Asgjë, ai e di çfarë thotë, për shembull, derisa Kunati thotë nuk je kujdesur për nenën. Ndërkohë që un kam edhur firmën për atë për nënën e tij, jam kujdesur, kam ndenjtur në spital,
shkonja në mëngjes në punë, gjithnatën rinja në spital. Po pse ka këtë pretendim? Nuk e di. Kunati? Së di. Po s'ka qartë thot. Nuk ka qartë thot, më s'ka shka. Se vjera me sa duket momentet e fundit dhe shpirt ka dhënë në korç, apo jo? Në korç në shpirt, se pasaj momentet e fundit, unë s'vinja dot. Me donë se vjera ka pasur pa kënaqësi dhe mund t'ja këtë thënë të birit që i biri ka këtë rezervë ndajteje? Jo, s'ma mërme, jo. Nuk ta mërme ndja? Jo, se kur dilte nga operacion, më ka puthër dorë. Me gjitha të, unë do doja të darë në një hapsirë publicitare. Në pjesën tjetër, besoj se do të kemi një balafaqim me kunatin tuaj, në qofë se zotria do të kërkoj të bëhet pjesë e kësaj studioje, të përballet me ju, dhe pastaj do flasim edhe për proceset gjyqësore, deri ku jemi në këto momente, çfarë pretendoni ju, çfarë pretendon pala tjetër, kush është e vërteta e kësaj pronësie, dhe më pas do marrim orientimet e duhura, ligjore dhe ato emocionale. Publicitet. Kemi rikthyer miqtëmi në transmetim të drejtë për drejtë, përpara se t'i uroj mirëseardhje nëpërmjet linjës telefonike e Kunatit të zonjës Mirjeta, do doja të tregonim diçka në lidhje edhe me publikun në këto momente. Ti nuk e ke nisur rrugën gjyqësore ende me Kunatin. Pra, marrëdhëniet tuaja në familje janë prishur përpara se ju të filloni dhe betejën gjyqësore, apo jo? Po. Përpara se ta nisësh këtë betejë gjyqësore, po ndjek një tjetër rrugë, shumë qytetare dhe demokratike, të jesh në këtë studio, të ballafaqohemi dhe ndoshta të mos shkojmë fare edhe drejt gjykatës, është kështu? Po. Këtë që keni kërkuar me kohë. Këtë që keni kërkuar me kohë. I urojmë mirëseardhjen edhe zotërisë në fjalë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, si ja kaloni? Ne jemi mirë, po kur dëgjojmë të tilla konflikte, nuk është se ndjehemi mirë, se flasim që shoqëria dhe familja duhet të jenë gjithmonë të shëndosha, baza të shëndosha, marrëdhënie të mirë dhe harmoni me njëri tjetrin. Gjithsesi, deri në këto momente kemi përmendur vetëm emrin e zonjës Mirjeta Lera, të familjes tuaj, as emrin tuaj dhe as emrin e një pjesëtari tjetër të familjes. Për këtë të falenderoj që pranove të bëhesh pjesë e kësaj studioje. Çështja e pronës, që nga viti 1999, kur ka ndruar jetë në mënyrë shumë të mistershme baba juaj, dhe për këto më vjen shumë keq, por edhe deri në vdekjen e nënës tuaj, çfarë ka sjellur edhe këto marrëdhënie të ndërlikuara brenda familjes? Çfarë po ndodh me familjen tuaj? Në radhë të parë, ju faleminderit. Faleminderit ju. Për emisionin. Dua të shpjegoj shkurt. Shtëpia e prindërve të mi përbëhet prej 62 metra katrora. 62 metra katrora. Ju lutem regjia ngrini zërin, sepse zonja deklaron në këtë studio që nuk dëgjon dhe duhet jetë e mirë dëgjuar kjo telefonat, mbasi do ballafaqohen të dyja palët. Pra, unë e dëgjoj zonjën, por zonja këtu në studio e ftuara nuk dëgjon. 62 metra katrora, po zotri? Kërkoj ndjes. Këtë shtëpi e kam bërë prindrit e mi. Të vetë vlajti. Po. Kur kemi qenë beqarë, ti unë dhe vlajë, kalonim shumë mirë, ishim shkëllqyër, më petë sasë, u martua vlajë, kalonim shumë mirë. Po. U po vlajë me dy fëmijë, erdi dita u martova dhe unë, u bëra me tre fëmijë. Po. Dhe faktikisht, zgjidhjen për këtë punë, e ka bërë mamaja. Po. Tani. Babaj në gjithë patë ishte i martuar në Pogradec, i kishte vdekur e shoqja në gjithë patë, me këtë grua kishte një fëmijë. Fëmija ka vdekur në vitin 95 dhe ka lënë dy fëmijë, djalë dhe vajzë. Mamaja, nuk e di si e kishte menduar, për të mos hyrë në pjesë fëmijë dhe Pogradecit, kishe menduar, nuk e di se asë mua nuk më të dhe në shpegim djetë pasë ku karanë. Mendovi që nuk e di, kishte i shorë vlajnë nga emri i certifikatës. Më kupta? Dhe në këto momente, po ju dëgjojmë, pastaj do bëjmë pyetjet e dura, po? Po, dhe, si përfundim, vlajnë i në certifikatë nuk ishte. Po. Dhe kjo është e vërtetë që në vitin 99. Po. Vazhdojmë. Me kalim në kohë, u sëmur nëna në vitin 2008, kurse vlajti ka punuar faktikish në shumë lokale, si përfundim me gjithë familje ka ikur në vitin 2001 nga Korça dhe nga shtëpia e tij. 2001. Vinte për festa, më thjesht të thash, kalon shumë mirë,
Si përfundim, u sëmbrova si të thashë vitin 2008, në vitin 2014, një anar, vdes në Dronjetë. Po. Dhe, mirë po gjatë këtyre momenteve, vllai vinte dhe i kërkon të firmë mamat. Unë nuk dinja gjë përse e deshe këtë firmë, se nuk isha, kishin pasur në një konflikt. Po. Mamaja nuk ka jetë. Firmë për çfarë? Firmë për çfarë kërkon të vllai? Nuk e di, nuk e di. Nuk e di. Kupton? Nuk e di, rrezik për këtë të që kishte hequr nga emri, nuk e di. Okej. Të drejtë. Kuptoj, po. Dhe, po. Mbas pak ditëve, jet pas mamaja vdiq. Po. Vllai më vjen dhe më thotë tani unë kam punën në Tiranë, duhet të vi në shtëpi, mirë ndaj kësaj, i thash vllai dashur. Kjo shtëpi nuk është për 10 veta. Po. 5 bajmë unë dhe 4 vllai, 9, bashkë me nusën 10 të djalit. Po. Prandaj, çfarë do bëhet tash? Në qoftë se juve kërkoni dronë dhe shtëpi, unë jam pa. Pe ata që mere vetë një ekspert, pa. Mere dhe një avokat, pa. Të matet shtëpia, le që është në aktën e pasurisë, mere ekspertin, sa leka të bëjë, me jep lekat dhe të largojmë nga shtëpia, sepse nuk mund të krijoj shere në shtëpi në një vend vogël kaq me 60 metra katrorë që është 62. Pra, ju e njinit në këto moment, për deri sa i thatë këtë gjë, si bashkëpronar vllajnë tuaj, apo jo? Po, e vërtet. Kuptoj. E vërtet. Po. E kalim në kohë. Po. Mua mu duheshin ca dokumenta. Po. Dhe, ap, të tharim, kur ati shikoj testament. Kuptoj. E lexoj dhe thuhet, të gjithë pasurinë që gëzoj sot mamaja nga bashkëshorti. Po. Dhe pjesët që gëzoj nga ana ime, po. Ja le djali tim të vogël Vangelit. Po. Kurse, djalin e madh, po ta ketë testamentin, zonja aty mund të t'ja u tregojë, se ja u kam dhënë. Po. Dhe thotë, mamaja, kurse djalin e madh, e heq nga testamenti për arsye, a ju ka familjen e ti, ka ekonominë e vetë. Po. Tani, unë i them vllajt, është turp të shkojmë në përgjyqe, po se për pjetër. Unë nuk të shpije, mundet më shpije si, thash. Po. Por, do jetë më mirë, sa zgjidhi, unë do të akris testamentin, i thash. Po. Dhe, mere vetë ekspertin, jo, sikur, jo të amarun, do të amarë vetë, të amarë një vetë ekspertin, dhe, të më takoj, të marë lekat, mirë një lekat dhe largojmë, unë të shikoj tjetër vend. E kundër ta, mere ekspertin vetë të ti, sa pjesë të takon, të detyrojmë, më kupton? Po. Jo, nuk dua kështu, tha, sepse unë tha dua të ri ati ku jam, ku kam qenë. Vllai dashur, jam shumë dakord, po tani me fëmijë të rritur, me shumë gjëra të tjera, nesër. Si përfundim, kalojnë në polici, po. Policia, më, pak në që ka dy erë, policia i drejtovi në gjukatë. Të kuptoj. Dhe bën gjën më të duhur. Bët gjën më të duhur se zonja sa po thanë, nuk i jemi drejtuar ende gjukatës. Jo, e ka gabim, kemi vajtë në gjukatë. Që u vuajnë brinë certifikat në pronsis, në atë kohë nuk ishte. Vendosin e bashkangjitur pra në certifikatën në pronsis edhe emri i bashorti tuaj. Po, zoti Vangel, vazhdojnë, po. Dhe, basë 2-3 seansat, gjyqi, e pranoj vllajin tim me pjesën 1/4 të babaj. Po, ajo që unë thash pak më përpara, po. Po, 1/4. Kurse, në hartën e pasuris, Vangeli ka 12 të 23-a. Tani, më kanë, do me thënë, jo, i ke bërë falsifikime me testamentin, jo me këto, unë jam më drejt për drejt, dhe ka organe kompetente për të punë, dhe ka në 2 vjetë që nuk po meren me gjyqe që të ndaj gjyqe qarë duhet të ku do jenë. Oke, okay. Të kuptojmë. Edhe si përfundim, unë jam dakord që të urdhërojnë që nesër, të marri një ekspert, kjo shtëpi është vetëm për një familje. Të kuptojmë. E dyta, letër unë të thashtë do të agrisë testamentin, letër marri një ekspert, sa më takon të mjapin lekat ti, e kundër ta, sa ju takojnë,
që mos merren me gjyqe të arkërin lek, po që përpite si që janë gjera. Si të duan dhe të veprojnë. Zoti Vangel, diskutimi me ju të pakton edhe kjo fraza e fundit në Virgjile edhe të këtyre Pashkëve ortodokse ka dinjitet, kur bëhet fjalë për familje kaq të mëdha siç jeni edhe ju dhe me kaq reputacion në, jo vetëm në Korç, por në gjithë Shqipërinë. Do doja të dija ju i mbajni ende që jeni bashkëpronar së bashku me Vasilin, me vllain tuaj zoti Vangel, apo jo? Bashkëpronar. Dhe jeni gatshëm, po, bashkëpronar pra. Ja, dhe jeni gatshëm të grisni edhe testamentin tuaj. Po, ja, ta gris, ku ti takoje, si të gjejmë një zgjidhje të përballshme. Vetëm në atë banesë mund të jetoj vetëm njëra prej palëve, o pala që kam në studio ose familja juaj. E vërteta, sepse kaq metra katror janë. Do doja t'i bëja një analizë, ndoshta nuk më lejon edhe minutazhi televiziv, megjithatë origjina e pronës, sepse e that shumë bukur në fund. Origjina e pronës kjo është një pronë e babait tuaj e përfituar nga trashëgimia e tij. Se si ja ka lënë babai nënës tuaj, për çfarë ja ka lënë babai nënës me të drejta të plota dhe pse nëna nuk e ndau te dy djemt në mënyrë të barabartë, të dy kemi të ndjerë dhe duhet të respektojmë edhe të ndjerët. Por ajo që më bën përshtype në gjithë të histori është fraza juaj e fundit, jam i gatshëm të gris testamentin, të ta njoh si bashkëpronar vllain tim, ai është bashkëpronar pavarësisht se çfarë kanë bërë prindrit tuaj, sepse jeni kontribues të dy në atë banesë, vetëm ama njëra nga familjet duhet të jetojë. Ky është kushti juaj vetëm. Dhe mua më duket shumë i arsyetueshëm. Nuk e di, zonja Mirjeta. Un kam këtë që gjatë që në 2011-ën. Të mos i kthehemi, je dakord me këtë që thot zotria 62 metra katror. E njoh si bashkëpronar vllain tim. Do vetëm kam një kusht, o të rri Vasili me familjen e tij, o të rri unë me familjen time, por pjesa tjetër që do largohet do marri pjesën takuese. Je dakord? Po kjo do bëhet se s'bën. Kjo është e drejtë kështu do bëhet. Po tash ti që ku të shkoj unë? Më mirë se sa kaq. Mirë, në qoftë se ta mbaj. Bashkësh nuk mund të kishim, ëh. Do mbaj premtimin e vend. Nuk mund ta. Shiko, emisioni është publik, zotria po flet publikisht dhe mban përgjegjësitë e tij. Se deri në sot i them atij zotris, kur ka erdhur çupa time në mes të dimrit dhe nuk e ke futur brenda në shtëpi, a e mban mend? Që ke thënë, i thoshe çupës time largoju. Një, e dyta, si ka shkuar vajza jote? Që në 2011-ën dhe deri më sot që un kam paguar qiratë shtëpive, vllajt ka thënë, vëlla, derisa të zgjidhet problemi i shtëpisë, un do vi atje ku kam qenë, pastaj zgjidhi me mirë kuptim. Siç e kemi lënë kur ishte nëna gjallë, që thoshe ti, do ta ngrem dhe pak më lart katin tjetër, të shtojmë dhe një guzhinë dhe të jetojmë aq sa na takon. Pastaj se çdo bënim nesh punë tjetër. Kjo është e shkuara, po flasim për të tashmen. Të shofruar kjo zgjidhje që në mendimin tim të paktën në këto momente më duket shumë i arsyetueshëm. Se tash i shpjegoj. Se edhe ballafaqimi ka qenë shumë qytetar në këtë studio. Nuk mund të jetë. Ai do jetë dakord. Nëse ai është dakord. Unë sa nënës të ti nuk i kam kërkuar asnjë lloj firme, po thjesht më ka thënë që do t'ja bëj dhuratë, ke qenë shumë mirë zoti Vangel tek avokati mos ja zënë emrin, që ke thënë sa të shërohet çik mamaj, do t'i vim të hedhim firmën që mos të lëmë me kokë mjanit e vllajta parove. Tashi zonja Mirjeta, po ta marrësh në vijë linare drejt siç ka folur zotria, pra nëna që ka bërë pronare e kësaj banese në momentin që vjerri juaj ja ka dorëzuar të gjithë pronësinë gruas së tij. Por në momentin që ka qenë gjallë gjithë secilit, çdo pronar i di vetë ja ka lënë me testament. Këtë nuk e dim, ne do t'i hym që në fillim, por ju do përballeni në proces gjyqësor. Zgjidhja thotë kështu zotria. Ju jeni pjesëtar vetëm të një të katërta, se nëna pjesën takuese ja ka dhënë zoti Vangelës. Kështu apo jo? Zotria thotë, ne jemi bashkëpronar të barabartë të kësaj prone. Vetëm unë do ta njoh vllain tim si bashkëpronar dhe jam gati të gris testamentin vetëm në qoftë se njëra nga familje do rri në këtë banesë dhe pjesa tjetër që do rri jashtë do marri pjesën takuese të parave. E kupton çfarë do të kuptoj? Po ndarjen ajo ka bër pas. Dhe këtë mund ta bëni me ndërmjetësi, me mirëkuptim dhe më vjen mirë që po hedhim hapin e parë në këtë studio. Por çfarë mendon specialisti? Mund të ndërhyej një pyetje. Atëherë, zoti Vangel, ju na keni ndjekur sot dhe në studio kam avokatin Aleksander Ndrejaj. Ndiqeni se çfarë ka. Përshëndetje zoti Vangel, kisha një pyetje. Fëmijët e motrës që ke nga babai, për as konkret, Emionën dhe Janin, do t'i përjashtosh nga pasuria babait?
Jo, se se ata janë fëmijët e babait. Janë fëmijët e babait. Nipi dhe mbesa. Nipi dhe mbesa, po. Po, nuk do të përjashtoj. Atëherë, edhe dy pyetje tjera kisha, shumë shkurt. Në vitin 1999, po. Me vendim gjyqësor kur mamaja juaj ka hequr vëllain, po. Nga trashëgimia. Njëkohësisht ka hequr dhe fëmijët e motrës. Po. Pra nuk ka hequr vetëm vëllain, ka hequr atë. Si e pranove ti? Të pëlqej kjo, apo e kundështove? Jo, ndo një firmë, ka mund ati kur ka për mama e këtove prime? Jo. Nuk jo ka zotre, ka zbuluar shumë vite më pas, nuk e kam ditë. Ka qanë në djeni, ka qanë shumë mirë. Nuk i dim të gjërat. Atire dhe i pytje që ta nseroj... Më falë, zotri avokat, më falë i minutë, firma ime, është aty? Jo, jo. Është vetë me mama. Po, mamaja, një fjalë, mamaja është e vdekur, ka falsifikuar dhe më pushot qështja. Më falë një, me qëse ka falsifikuar mamaja, shteti, ka polici, ka krim ekonomik dhe unë jam dakord të nisen që tani të vinë në Tiranë me këto karta dhe të i shikoni mirë. Jo, më jo, në vitin 2018, gjykata rrethit Kavaj e ka, më fali, e Koqës. Po, po, po. E ka anulluar të vendimin e vitit 1999, shu që s'ke nevoj të vish fare. Se i ka dhanë të drejtë, se janë trashëgimtarë. Por ka bërë dhe i gabim. Tu ndoj e sjeroj e diçka që ti isha sa më konqizë. Kjo pasuri është trashëgimi që ka marrë babaj, apo pasuri që është vunë gjatë martesës? Sepse nga kartela pasurisë, dalin dhe gjithë gjallarë dhe tuaj. Për që asyje, sepse babaj nga... Nga babaj ti, nga gjyshi jotë, ka përfituar këtë pasuri. Jo, të ashtë përgjë unë tani, më falë minutë. Po jam kartela pasurisë i dërruar. E lëshuar nga zyra e... Ja, ta dëgjojmë avokat, ta dëgjojmë përgjigjen, po. Tani, nuk e di si ti kanë shpjeguar, do ta shpjegoj unë tani. Dhe është realiteti. Babai, ndjetë partë nga gjyshim dhe gjyshja, ka gëzuar nga prona i gjyshit dhe gjyshet një sobë 3x3 dhe një dhomë sipër. Kurse komplet këtë shtetën tjetër, e ka në bërë me komunale në vitin 76 dhe babaj me mamanë kanë e kanë shtyrë me kredi bankare. Sa shtesa? Sa shtesa? Sa metra katror është shtesa? Sa metra katror është shtesa? Tani, 3 metre është soba, poshtë. Pa. Dhe, në këtë moment, babaj, nuk u e përri certifikatë pronosie shtesën që kanë bërë me komunale që zbeshin në atë sistem. Dhe, se që kishin dhe vaftin, e bashkin gjiti me sobën që kishte nga gjyshi im. Më kuptuar? Ka qitur dhoma. Të kuptuar. Dhe, faktikisht, soba me gjithë shtesën që ka bërë babaj dhomë tjetër, dhomë 4-2 dhe obori, komplet e 62 metro katror. Kurse në certifikat familjare të trungut që më thave e zotria, zotri avokat, e 181.2 metro katror. Kemi hedhur drejt avokatën bi këtë histori, unë duha zgjidhjen sepse palët janë në këtë studio, është ofruar një alternativ që më sa duket po pëlqejet nga eftuara në këtë studio. Mund t'i sqeroj dy gjëra. Jam në 10 minutat e fundit, duhet të ndarë të kohë e barabartë midis jush. Shumë shpejt. Shumë shpejt. Një radhë parë, duke qënë se është pasuri e vëllë nga gjyshi jotë, pasuri që babaj ka përfituar nga trashëgimia, mamaja jotë në bazë ligje nuk merë asti metrë katëror. Këto i di ligji, pse? I di gjyqi, po. Të a them nuk merë sepse trashëgimtarë marë gjithë trashëgimtarët e radhës dhe bashortja nuk përfiton nga trashëgimia. Po? Bashortja përfiton nga pasurje që ka vendosë gjatë martesës. Rase mamaja jote dhe të kishtë marë pjesë nga gjyqi, nga babaj i saj, trashëgimi, babaj juaj nuk merë të asë i loj pjesë. Jam dakord, po. E para, trashëgimia, testamenti që ka lënë mamaja jote është nul. Si e? është nul, juridikisht, është i pavleshë. Falemderit. E para pse? Ajo mund të përfitoje nga pjesa e babaj tuaj që ka vdekur, mund të marri 1/4. Po. Pra jo nga ajo që ka trashëgimia, nga ajo që ka vendosë gjatë martesë, mund të marri 1/2. Po. Nga pjesa e babaj mësi vdekjes, duke qënë se kjo pasuri është vënd me testament, nuk merë asti pjesë. Po. Më vjen keqë, po nuk përfiton. Shu e ka ligjin. E dyta. Po. Kjo pasuri do të ndatë në 3 pjesë, një e Vasilit, një e Vangjilit dhe një e motrës tuaj. Jo, motra ka vdekur, ka lëndë fëmijë. Motra ka lëndë fëmijë, po ata marri 1/3 në pjesë takuse. Po, i di, po.
Po, e din. Duke qenë se ke nga 1/3 e pjesë takuse, ti nuk e ke më tepër se 1/3 e sipërfaqe. Pra i bën që llogarit do të kesh 20 metra katrore. Rreth 20 metra. Po. Sot i në mënyrën asaj ti merr 60 metra, i përfiton të dy pjesët e tjera. Po. Në vendim të gjykatës, duke qenë se s'keni quar edhe dokumenta, i keni quar edhe dokumentat në formë sipas kërkesës. Po nuk më kanë erdhur. Ju merrni 39. Jo, nuk më kanë erdhur mua që ti lejoj. Po tani ti je përfaqësues, nuk je ti i ke qenë i paditur, më fal. Në vendimin gjyqësor të datës 8/6/2018 i ke qenë si palë paditur. S'ke si mos ta dishti. Ke qenë vetë palë proces. Po. Mirë. Kështu që këtë paditurin sot këtë propozim i bërë nga zëti propozimi i bërë se kjo banes datën 3 pjesë takuse për secilin. Po, propozimi pra, duhet vinë në 3 pjesë takuese dhe trashëgimtarët e motrës së ndjer. Po. Kur njëri nga pjesëtarët, ligji thot, kur njëri nga pjesëtarët do ta mbaje po. Në pjesë sipas çmimit të referencës ose çmimit të tregut, po. Do ta blejë pjesët e mbetura duke qenë se si ti pretendon që ke banuar më tepër. Jo, pretendon, po është e vërteta që ka jetuar më tepër. Ka banuar, po në vitin 2011, rase... Jo, 2011, më falë minutë, ka nikur në vitin 2001 nga Korça. 2001 nga Korça. Kam faturat e dritave që kam paguar. Duke qënë se ka hiku nga 2001 nga Korça, ta s'kan lanë dokument që ti ta mbajsh pasurin e këtyre, se kanë qënë dëndarë në gjenë civile. Më falë minutë, zotë avokat. Pra ti ke hequr nga posedimi këta në mënyrë të palishme. Ajo thonja, unë kam librezën e dritave, që i kam paguar. Po, një po nuk ka rëndësi 2011-2011, zotëria si vazhdon ende të qëndroj, besoj edhe zonja Mirjeta. Ti ke zhveshur nga posedimi po, ligjërisht. Tani nuk do gjejmë këtu se kush do jetoj nga tre trashëgimtarët në atë banesë. Besoj se tani, të gjithë jemi të ndërgjegjshëm po, që duhet të jetojë zoti Vangjel. Jo, zoti Vangjel duhet të nuk mund të jetojë vetë Vangjel, se dikush nga niprit kush jeton, kush jeton zoti Vangjel. Nuk mund ta ruajë si kujtim nga pasuria mamas, nuk mund ta heqë dot nga zhveshja nga posedimi. Po mirë pra, tani këtë mirë kuptim, thotë zoti Vangjel. Të mos shkojmë në gjykatë, jam i gatshëm të gris testamentin sot. Shumë mirë, le të bëra aty ku kam qenë gjithë ato në tre pjesë sepse e ndërgjegjsoi avokatin në këtë studio dhe jo në dy, midis Vangjelit dhe Vasilit, por edhe midis të ndjerës, trashëgimtarëve që ajo ka lënë. Tani pjesë takuese ju do t'i merrni nga zoti Vangjel. Zoti Vangjel do rri në këtë banesë. Jemi të gatshëm ta kryejm pikërisht këtë propozim. Po ai nuk ka derën që të merren vesh, ku të merren vesh në rrugë? Zoti Vangjel, jeni gatshëm të ballafaqoheni me vllajin tuaj, por edhe me trashëgimtarët e motrës tuaj, për 62 metra katror t'i ndani në mënyrë të barabartë, të grisni testamentin dhe t'i jepni pjesën takuesve palëve? Jeni dakord? Edhe një herë, Jam dakord. Që pjestarve si ta duan ose ta mbajnë në shtupinë dhe të largohi mund të mjapin atë që mu takon po? E kundër ta sa, po, sa ju takon do t'ju jap. Je dakord zonja Mirjeta? Po dakord do ndatë se da i të doj kjo do bëhe. Vetëm e di ku është problemi Mirjetës. Mirjeta thot nuk na hap derën për të diskutuar. Jeni gatshëm të takojni dhe jashtë ambientit. Se djalitim por i me qiran kurs siç e di ti. Të lutem. Atë zgjidheni juve. Zoti Vangjel, mund të më thoni pak që jeni të gatshëm të uleni dhe të flisni si qytetar se dhe ky emision për herë të parë po tregohet shumë qytetar. Prej ju shumë faleminderit. Por do të themi diçka tjetër që un jam ulur me vllai edhe para 2 muajve. Ah, okay. Jam lafosur, vllai dashur, zgjidhja kjo është. Më kupton? Dhe unë faktikisht në këto momente dhe gjitha gjërat unë atë e kam vllajin e domethënë të gjakut. Dhe të vit la fofe sa e të dojë. Kuptova. Ja kam shpjeguar, por nuk marrin vesh. Kam jo, që më ti ke thënë shko në shtëpi sociale. Tashmë zgjidhja është në tryezë. Zgjidhje propozuar janë live, askush nuk mund të mohoj atë çfarë diskutua. Në parim, bie dakord edhe zonja Mirjeta, ju diskutoni me vllain. Unë, përveç se të falenderoj dhe për herë të parë ballafaqimin qytetar se sa ky, nuk ishte se ku të shkonte, duke ju uruar gëzuar Pashkët zoti Vangjel. Shpresoj të më riktheni me lajme të mira, ndoshta shumë shpejt në këtë studio të dyja palët. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe unë këtu. Faleminderit ju.
E falenderoj, besoj se zgjidhja më e mirë se sa kjo ku jeni tre trashëgimtar dhe t'i ndani ashtu siç duhet, madje në fund fare zoti Vangjel propozoi mund të largohem edhe unë nga kjo bajnes, vetëm të marr pjesën time takuese, edhe mund të largohem. Do ta zgjidhim vetë vëllezrit, midis njëri tjetrit, se unë të bëra një pyetje zonja Mirjeta, pse ju dhe jo bashorti juaj, dhe ju më thatë që ai është në një udhtim dhe nuk mos jetë. Megjithatë, këtë propozim edhe ditën e nesër me do ta keni. Megjithatë, problemi kryesor në kanalin tonë në YouTube, edhe ju jeni dëshmitarë gjithçka që ndodhi, thash edhe një herë, nuk ishte mbyllje jo vetëm të këtij emisioni më dinjitos, por edhe të këtyre pashkëve se jemi në Virgjinë e Pashkës. Eduard, frym shumë qytetare, vetëm familjet e mëdha mund ta bëjnë këtë. Ishte një deklaratë shumë korrekte, domethënë një deklaratë për që nuk e prisnim. Po, normalisht nuk u priste, domethënë nxori pjesë të barabarta, domethënë që janë mbështese, tregoi një lloj discipline që ishte gati domethënë për ta udhëhequr. Edhe Paul domethënë akoma ritmin e thonë mbështet shumë këtë pjesë dhe kudo që ka vullnet domethënë ka zgjidhje. Domethënë që mos i lëm gjërat të ne kalojnë që gjërat e vogla të fillojmë të zmadhojmë dhe të na fut ato interesat personale, morale, etike brenda familjes. Ata janë gjëra personale që secili domethënë është i javë sepse kanë edhe moshën e matur për t'i bashkuar ose për të afër larg janë gjëra që i zgjidhin vet, ama mos ndikojnë pronë sepse prona është bashkëtesë familjare për dy familjet ku do rriten gjeneratat e ardhshme. Na kalon edhe pa koment ky emision ditën e sotme. Kemi shumë për diskutuar. Mos ngeli vetëm me fjalën e dhënë, por procedurat nisin sa më parë. Faleminderit Eduard për të kaluar tek Elena. Kemi shumë që ka bër, sigurisht. Sepse e dhan zgjidhjen vet palët. Sigurisht, minimumi që ka bër sepse tek e fundi zonja po paguar në qeradh është e dëmtuar. Ekonomikisht nuk mund të dëmtohet kur janë fëmijët e një gjaku. Do të thonë ai s'po bën asgjë. Qytetarët, korçarët janë shumë qytetar, po s'po bën ndonjë gjë të madhe. Thjesht domethënë ka penalizuar vllain e vet disa vite që po jetojnë në qeradh. Përballë realitetit të egër, pa diskutim qytetarë ligji dhe zgjidhje. Po ligji domethënë tani përballë ligjit gjithë njerëzit e vetërzohemi dhe thjesht për të bërë këtë lloj balanci është thjesht formë qytetari, okay, le ta pranojmë këtë lloj forme që është qytetari, po në fakt to janë palët e dëmtuara se jemi fëmijët e një nëne dhe fëmijët e një nëne kërkojnë një jetën gjë ose një babaj. Diskutim. Të falenderoj Elen shumë shkurt në komentin tënd, shpeshherë ankohesh që nuk kem minutazhin e duhur, por me sa duket vetë protagonistët e kësaj studie kanë qenë palët. Me që jemi tek Pashkët edhe ta zbusim edhe neve këtë lloj komunikimi, kështu që uroj që të festojnë, t'i thyen vezët bashkë. T'i thyen vezët bashkë. Dhe shpresoj, ta shpresoj shumë këtë gjë, duke parë edhe portretin tënd, jo vetëm fisnik, por edhe të qeshur, që po m'del për herë të parë, ndoshta një personazh nga studio e emisionit me zemër të hapur, me këtë zgjidhje të drejtë për drejtë, që duhet falenderoj dhe palën tjetër. Shumë faleminderit. Falenderoj Elenën, falenderoj avokatin, falenderoj psikologun, por para se falenderoj. Edhe unë avokatin, sociologun. Edhe opinionistën, ndërkohë çfarë do t'i themi palës tjetër, një apel, ndoshta gjithë qytetarëve shqiptar të ndjekin shembullin tuaj. Tash le ta ndjekin shembullin ton, sa më mirë kuptimi është gjëja më e mirë. Do më premtosh që kur të arrinë në atë marrëveshjen e madhe të vinin në këtë studio të gjithë bashkë? Patjetër. Faleminderit dhe gëzuar Pashkën. Faleminderit. Faleminderit miq që na keni ndjekur ditën e sotme. Besoj se po ndajemi shumë të gëzuar kur palët kishin një kompromis midis njëra tjetrës, nuk do shkojmë fare në gjykatë sepse zgjidhja u dha nga pala e cila u ballavaqua në këtë studio dhe e dinte shumë mirë se çfarë do të thotë ligji, por çfarë do të thotë edhe familja, çfarë do të thonë edhe emocionet, çfarë do të thotë edhe gjaku. Faleminderit edhe një herë zotit Vangjel dhe kësaj historie që u traktua ditën sot me në këtë studio. Vazhdoni të jepni mendimet dhe opinionet tuaja në rrjetet tona sociale, në Instagram dhe në Facebook, na gjeni me emisionin me zemër të hapur. Në rrjetet tona sociale mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio. Njënkohësisht na gjeni në agjensinë e lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, brenda 24 orëve ditën e nesërme, për gjithë ju që nuk na keni ndjekur dot drejt përse drejti dhe doni të merrni shembull nga kjo histori e trajtuar ditën e sotme në këtë studio, na gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube. Kjo është faqja jon zyrtare në YouTube, me zemër të hapur, me ndjekës të shumë, me komente të shumta. Faleminderit që na ndiqni edhe nëpërmjet YouTube-it, por edhe në drejt për drejt në televizionin më të madh informativ në vend. Mbash ndajemi këtu për të ritakuar pikërisht ditën e hënë, edhe pse është një ditë zyrtare pushim, ne jemi këtu me historinë e radhës për dhënë të tjera mesazhe. Duke ju uruar një fundjavë sa më të këndshme, pa stres dhe pa probleme, gëzuar Pashkët, ritakohemi të hënën.